Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premte të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Kemi përsëri për të treguar para jush një emision të vitit 1973, një reportazh. Dhe në pjesën e dytë të emisionit do t'ju tregojmë po ashtu një reportazh nga Resnja dhe një emision muzikor. Por së pari të fillojmë me pjesën e parë. Bëhet fjalë për një reportazh që i është kushtuar portretit të një shoferi i cili bën rrugën me sa duket shkupdibër. Ka qenë një gazetar pikërisht nga Gostivari, që jo rastësisht e ka bërë këtë emision, na i sjell të plot ditën e një shoferi, vështirësitë e një shoferi me autobus, dhe ai është Njazi Saliu. Njazi Saliu ka punuar një kohë të gjatë, ka qenë një person i këndshëm, siç tregojnë bashkohësajt e tij. Por a i tashmë është në një moshë të shtyrë, prandaj unë për të biseduar për një pjesë të gazetarisë të Njaziut, kam ftuar vajzën e ti, Laura Saliu. Laura, mirë se erdhe në studio. Mirë se erdhe, Gjeta. Faleminderit për mirë kuptimin që erdhe, si i themi ne, në këmbë të babait. Ja, unë kam kënaqësi shumë të madhe që e zë vendin e babait këtu, sepse se di ai është një person që meriton të shkoj çdo kund për në vendin e atij. Pa dyshim, ai ka lënë gjurmë këtu përderisa ne gjetëm në arkiv emisionet vjetra të tij. Laura, duhet të kesh qenë shumë e vogël kur vinte babai çdo ditë nga Gostivari ndoshta? Po, ne jetojmë. Po, ne jetonim në Gostivar. Babai im punonte këtu në Shkup, në televizion, si që thonin atëherë. Unë e kam qenë e vogël, për mbaj mend, kur i shifshim emisionet, sepse ishte një emision Spektri, e mbaj mend, Bila ishte edhe redaktori i Spektrit, emisionit në gjuhën Shqipe, edhe ajo ishte në mbrëmje diku, në pas ditë në mbrëmje, dhe kujtohet kur e shisha babin në televizion, duke ishte interesant, dhe shihja afër, dhe shihja... Dhe krenare, apo jo? Po, ishte shumë interesant, po është një kohë shumë maherët, edhe zgjon një nostalgji ashtu. Po, gjithsesi, këto janë vitet e para të babit, babi ka vazhduar të punoj. Po, ka vazhduar pastaj. Nuk e dia do vazhdoj të gjej në arkiv, sepse është problematik pjesa teknike, shumë gjëra janë fshirë, por aq sa të mundim të paktën t'i kujtojmë njerëzit tanë dhe gjurmët që ata kanë lënë t'i lem, sepse tani nuk mund të humbasim më këto gjëra. Po, shumë ide e bukur, Merita, kjo është shumë ide e bukur, unë me njëherë të përshëndes për këte që i kujton gazetarët e parë të gjuhës Shqipe në radio-televizionin e Shkupit atëherë. Janë gjurëmët e tyre që janë linë kujtes, në fakt Skënder Raufi e hapi i pari këtë temë, me një emision në rikujtime. Dhe edhe mua më mbeti në kujtes kjo gjë dhe e vazhdova. Shumë bukur. Të shohim mirë materialin që kemi edhe pastaj rikthehemi në studio. Ekipi ynë sot vizitoi Zeço Recepin në Dibër, i cili është vozitës në ndërmarjen autotransportuese Radika nga Gostivari. Shoku Zeç, do t'ju lutëm të në thoni
prekur kene filluar të punoni si vozitës? Unë kam fillu si vozitës, kam fillu si zanatlir me diplom në 1939. Edhe me gjithatë në 1939 kam fillu në kohë të okupacionit në Shqipëri, atje jam rrit, edhe deri në 21-shin të motit kapitulloi Jugosllavia dhe kena ardhë në Jugosllavi se baba i tem kalon tokë në Pejni katon atje. Edhe unë mësën e erda dhe ngella këto deri me kur filloi partizani edhe unë hika mase 23-shin 6-shin. Ju jeni dhe pjesëmarrës si i luftës nasional qërimtare. Në thoni diçka në lidhje me këte? Në lidhje me atë pjesë, unë mora në 23-shin 6-shin muj, edhe ishen brigaden e 4 divizioni 52. 23-shin të dhejtin shkova në divizion 52 e vozitësha pot po komuniku në divizion 52. Derin 25-ën 6-shin. Në basë qlerimit të në njoftoni si vozitës në të cilat relacione keni punuar më tepër? Më tepër kom punu në relacionin Dibër Shkop. Në cilin ndërmarje keni punu në basë qlerimit? Basë qlerimit kom punu në Proletër. Në Proletër? Deri kur? Kom punu 5-25-ën 6-shin derin 57-ën. 5-57-ën kom punu në Radik deri tashti. Ju lutem të na tregoni vështërsit e kësaj mjeshtrie dhe si që dihet, rruga Dibër Shkup është një nga më të vështirat në Maqedoninë Perëndimore. Po, në këtë anën tonë, me të vërtetë se ka kënë me vështira. Edhe kanë kënë rrugët shumë të këqija, po tashti pak jënë regulluse edhe tash së kurse i dini vetë. Për skenë radikës, gjdo mrasë... Ju më tepër mundeni të në thoni për radikën, për rrugën radikë, Dibër, në për radikë, Mavrov, Gostivar, Tetov, Shkup, qëfar vështësi më të mëdhe hasni në këta rrugë? Po, tulli farë... A keni pas, për shembul, rast, që në kohë bore, shiu, të ngelni në rrugë me orë, Po ka bova ki, deri sa jom njës në orën 2 gjysë për Shkupit, kom rrinë orën 9 nesrit në Dibër. 9 nesrit kom rrinë në Dibër. Edhe sa her ka bova ki, kom metë edhe në rrugë krejtë. Mendoj të ashti në kohën e fundit, mjetët e komunikacionit janë të reja. Probleme me ta nuk keni, por vetëm probleme kohë. Po ka probleme... Para ca ditës ishte bore madhe, si keni... kalu në këtë rrugë? Po, më shumë me... Me vështësit më dhe. Po, me vështësit më dhe. Se... Sa ditë nuk vëzitet këtë në ditëve? Dy ditë. Edhe na fillu mu në... Me... A ishit ju të pari, që neve u informum këtu në Dibër se autobuzi i juj, i pari ka kalu radikën. Po. Edhe ma vrovën. Po. Deri sa dhe kishte frikë kryetari i opshtinës, erdhë mas neve. Mas autobusave, deri në Mavrov. Kishte frikë mësë përbojmë në eksident. Se kishim kretë... A mirë kalu. Thmisht shkollës prej Prishtine që kishim pa tjetër të shkojnë atë. Në zansit dhe studentë. Në zansit. Shëkuze që ne u informuam që ju jeni një ndër milionerët. Mendoj në kilometra në komunikacion. Në thonë e të shkanë lidhe me këtë. Milioner jo mund në kilometra, me pare s'kemi. Vetëm se në kilometra, besoj që mund të kom një... Sa keni kalu gjatë 30 vjetëve që mirëni me këtë zanat kilometrë, sa keni kalu? Po, gati si gjithë një jam në punë. Besoj që mund të ketë një 2.500.000, gati 3 milion. Në fund betet të në thoni si qëndroni me të ardhët personale
dhe si e keni të zgjedhur problemin e banes? Problemin... E shumë se keni banes të bukur. Problem... Me di se është një dhomshe, për prap, dhe me thonë, e keni zgjedhë këtë problem. Problemin e baneses, me gjitha të se... Si për marrja teme nuk më dola që... Nuk të zgjedhë i problem. Nuk më zgjedhë i atë problem. Vetëm faleminderoj prej Dibrës, një edhe prej shokot kryetarit prej opshtinit Dul Vojnikës. Ai u bën shkaktor që ma dha këtë banes, se unë kom nej 3-4 vjetë, edhe e din kërit Dibra, se unë kom nej 3-4 vjetë në atë gardarobe në autobuskës Stanicës. Po me gjithate se kom nej në atë gardarobe në autobuskës Stanicës, atër ju erdh keqë edhe ma dhan këtë banes. Neve, ne mund të redaksis, ju dëshirëm fat. Ka që ishte? Në ato vite nga kaq kanë qenë kronikat, çfarë ndjeve? Po, unë e të thash në fillim, duhet në lesh një gotë me shërbet këtu. Se në zgjon emocione, këtë cikëli i emisioneve tua për kaluarën, është nostalgji, ku i din djeva diçka shumë emocione. Unë e babit nuk i kam tregu që kam ardhë këtu në emision, biseduam me vllaun edhe do t'ja bëjmë surpriz. Ke qenë shumë e vogël në fakt, por gazetaria e babait vazhdoi. Po. Edhe ti u rite me një baba që ishte gazetar. Po. Njërë kjo kronik, qarë përshqypje të bëri, qarë në këtë moshë që jetë tani, e gjikon ndryshe, apo jo? Gjetja që ka bërë baba jotë? Po, ka qenë i përgatitur mjaft edhe unë e shoh se përveç që ja bëri një, si të theme... Portretizim. Portret, po, shoferi. Ti shoferi që ka qenë dhe veteran lufte. Po, deshi edhe pak ti ndihmoj edhe nga ana sociale, sepse unë e di babi e më shumë human, edhe donë ti ndihmoj njerëzit, po ajo është një moment ku ka dasht pak të ndihmoj atë anën. A bëj publik që a i me zi ka marrë një shtëpi. Edhe unë e vura re këtë gjë. Po, ka qenë me të vërtet edhe ende është shoku i mirë shumë. Në shoqëri ka qenë çdo herë a i që zbabit në shoqërin. Është bohem i vërtet është. Po edhe si baba, më ndoj unë, si e bia e ti, asë njerë nuk më ka qortu, ose të më thotë shiko këtë, asë pak asë njerë s'ka qenë i repta, po gjithmonë ka qenë, ashtu si them, me mbaj mend fëmirin, nuk ka pas të nashaj, apo të nadënoj, më ndoj si prind. Je vajzë vetme? Jo, ne jemi tre vajza në fëmirin, edhe një vla, motrën e vogël e humbëm para 6 muaj, edhe pak tani në familje jemi, po, falënderit. Një pak me zi, u prehtë në pache, nuk e dija këtë fakt. Falënderit. Gjithse si falënderit që erdhe. Mua më bërshtypje se sa mire ka ndjekur ai si gazetar, këtë kronik kaq të shkurtër, se kaq i ka pas spektri, 6, 7, 8 minuta, 10, shumë rral ka pas në një më të zgjeruar. Zoti Luan për shumë nga që ka ikur deri në mbrëmje struganet poezi se ka bërë më zgjeruar, se ka pas mundësin e ekipit është punuar me këtë loj teknike, që gjithmon po e potencoj këtë, që ka qenë shumë e vështirë, nëse e vure rea i fliste dhe e bënte çakmakun, kameramani i merë dorën, qetësisa, i nuk e di që mikrofoni e merë atë zhurmë, dhe më thënë një kujdes, por a je ka ndjekur në një ditë të vështirë me dëborë gjatë udhëtimit me kamerë. Ka qenë shumë i informuar se kush është ky person, kjo gjë më bëri për shqypje mua. Babi është nga Tetova? Po, nga Tetova. Por kini jetu në Gostivar një ko? Po, babi është prej, në fakt, nga Reçica e Madhe, dhe ne jetonim në Gostivar. Atëherë në atë ko, unë do të tani më kujtu një moment,
Ai nuk është moment, po është fëmijëria ime, çdo nat e më dëgjoja makinën. Ju kujtohet ajo mekanike, tëk, tëk, tëk. E rritur në tiktakun e makinës. Po, sepse ai i ka pregaditur edhe emisionet, por babi është edhe shkrimtar. Është poet, po, më kanë thënë. Është poet, edhe skulptor. Edhe me skulpturë është marë, por në atë kohë është shkruante edhe poezi, edhe merreshte me gazetë, mendoj si gazetar, edhe gjithmonë tërë natën e ndëgjoja atë TikTok-un pa së maqinës, atë në së mundëm të haroj, edhe gjithmonë kur isho maqinat e vjetra më kujtojnë. Ke ardhur ndo njerë me babi në redaksi? Po, kam ardhë. Po, qëfar të kujtojnë? Kujtojnë, kështu studiot, më kujtojnë kolegët, se zotri Skender Raufi, Alush Kamberi, edhe një tjetër ishte, po nuk mundem të mbaj emrin të Arslanis, di diçka ashtu, po ishte një atmosferë shumë, ashtu ishin të gjithë si kur të lumtur, punonin me një elan, me një entuziasm, me pasion. Pastaj babi kishte edhe disa emisione të embajme në Tetov me një duket me grupin këtë valtar, si është i Tetovës, nuk e di tani. Gjeladin Zeqiri, ndoshta? Po, po, edhe mua më veshën në veshje kombëtare, edhe mora pjesë në atë emisionin. Kemi dhe valet, mos po na del diku edhe ti. Mundë dalit diku. Po, po, e kemi pak më vonë. Po, prej fëmijëve unë kam qenë pak ma, gjithmonë shkojsha me babin, me vinte interesant, ndoshta jam pak ma e ngjajshme në karakter me babin, ashtu më thujnë edhe në familje. Gjithë rishin me mamit, vajzat, unë shkoja me babin. Na, Arabati Babateqe ishte atërë restoranet, atje më lidheshin aktorët, gazetarët, edhe unë gjithmonë ndesha të shkoj me babin, sepse ato bisedonin, biseda interesante, mu më vinte shumë interesant kur bisedonin për do një histori, për poezi, për gjërat e cilët mua më vishnin më interesant. Sot nuk parabajen këto mua bete, nga të rinjë të flasë. E po, sot për fatë të keqë. Si demode. Asë njerë nuk është demode, të jesh zemërgjër, të jesh në shoqëri dhe të jesh njeri që ke një shoqëri të shëndet, të shëndosh, si të them, po atërës ashtu janë shoqëru. Edhe në kohën tonë, besoj. Dindojnë poezit të babit, qëfar te ima shtrajton të në përgjithsi? Po, unë e dindë një poezit që ma ka kushtuar mua, është Laur Kalle fjallën, po nuk mu kujtu ta marrë me vete. Po janë poezi shumë të bukura. Po. Po, shumë të bukura janë. I ka botuar? Po, po, ka edhe botime, ka edhe dy botime të poezive, ose tre, më duket. Tjerat i ka në bibliotekën e vetë, edhe gjithmonë, kur shkoj të babi, bisedojmë për poezit, por ndoshta është një tip që nuk donë shumë të jetë... Të ekspozohet. Të ekspozohet, apo të tregohet, i bënë për shpirtin e vetë. Mendoj që është artist në shpirt edhe poezin edhe artin, skulpturën i ka gjithë për shpirtin e vetë. Po, kolegët e ti tregojnë që ka pas një humor që të kënaqte, ishte shumë, shumë i këndshëm. Dhe unë edhe këtu e vura re, që taj, edhe pse ishte serios, kishë një sens nga mënyra si drejtoj. Po, po, është e vërtet se edhe kur ishte serios, shokët mendojshin se bën shaka. Ka një humor ashtu të shumë interesant, është shumë harizmatik. Si vazhdoj gazetaria e babajt? Unë dërë tani kam gjetur vetëm këtër, nuk e di a do më dalë, nuk e di deri në që vit ka punuar. Nuk ka qenë deri në fund këtu? Jo, nuk ka qenë, ai pastaj... është larguar, diçka? Po, është larguar. Po, unë mendoj se punonte në për emisionin në Gjuhën Shqipe, redaksia, në redaksin e emisione për Gjuhë të Shqipe, a?
Kështu quaj, redaksia në gjuhën Shqipe. Redaksia në gjuhën Shqipe, edhe emisioni i babit që është Spektri. Se di tani, a vetëm ai merrte pjesë në atë emision, apo... Me sa kam kuptuar unë, ai ishte një emision Spektri ku i grumullonin të gjitha kronikat, ka qenë gjysëmore, pas shpjegimeve që kanë dhënë. Ashtu diçka. Dhe angazhoheshin disa gazetarë. Po, tani e kuptoj që babi pas ka qenë redaktor. Po, unë... Është kujdes. Po, mbaj mend... Sepse Skënderi këta duhet kënë qenë më të rinjë. Po, po, po. Se babi, me sa kuptoj. Po, po, më të ri, po, më të ri janë, po. Unë mbaj mend si e bënte Spektri, se si do del ajo në... Se di tani në prapavi, i vizaton të vetë. Në shtëpi, e mbajme, dekorin, po, ishte ashtu, si Spektri, me ngjyra, e atë e mbajme. Në më thënë, ka dhe ide në skenografisë. Po, që ishte në prapavi, kur fillon të emisioni. Më bënë shumë për shtypje, se që nga kryeredaktori parë, zoti Murat Joseaku, shkrimtar, Ivan Starova shkrimtar, pa tjetër Njazis Muhameti studius dhe publicist, Skënder Aufi publicist, baba juaj poet edhe shkrimtar, më bën shumë për shtypje kjo gjë. Kjo të regon që ka qenë një redaksi e formuar shumë mirë intelektualisht, që kanë vënë një bazë të fuqishme, jo rastësisht këtë që ne bëjmë sot, nuk e di kemi, ka progres, pa dyshim, nuk jemi në regres, edhe pse ka ndarë shumë televizionet tani. Nuk e di, unë e di. Jo, kemi vajzat të reja shkruajnë, e vazhdojnë këtë linjë. Po, po, unë besoj që ato atërë kanë pas shumë entuziazm, sepse mbaj mend për shemu zotri Luan Starova, Agja Murat Isaku, si shte e kisha Agja Murat atërë, edhe babi im takoheshin shumë shpesh, edhe shkrueshin, ishin shkrimtar, edhe bisedonin për temat të ndryshme. Edhe ishin shumë kreativ, sepse nuk kishte tani Google në atë ko. Ta është qarë na intereson e gjejmë me njëherë përgjegjen. Atërës Google-i tyre ishte kreacioni tyre. Organizonin takime ku i ledzonin poezit. Po, po, po. Kështu ka qarë. Organizoheshin, takoheshin shumë shpeshe dhe... Sidomos me Murat Isaku. Në njëri nga motrat edhe vlaj juaj vetëm, e pati këtë, se zakonisht edhe ju njajnë prinderve në talente. E ka ndo njëri, ti meresh me yoga. Unë mere me gjdo gje, jo. Jo, e di pa te ke si përparsi e shkolluar në Gjermani. Po, unë e... Ke ngritur në nivellet e profesionalizmi, së është tjesht një hobi. E di që meresh me disa gjëra. Por, thashe dhe për para... Dhe kur më dhe që babaj punon në televizion, me njeru interesova. Falimderit. Dhe merdi shumë mirë që e gjeta. Është është punë e tyre, falenderimi është për ata. Po, po. Unë edhe parës tregova që në familje më suin se i njaj babit, sepse dhe unë merem me artë, unë pikturoj, edhe shkruaj, edhe yoga merem profesionalisht, mirë po, jam mësuse gjuhës angleze, kam kryen fakultetin në Prishtin, por tani jam mësuse në Qerdhe edhe punoj të rjetën me fëmi. Ajo është puna ime që unë e bëj, mirë po arti, edhe asë njerë nuk është pak ma mbasë. Për atë, nga e aspekt, jam shumë e ngjajshme me babin edhe ne, kur takohemi, bisedojmë për kështu gjera, për artë, për e kështu. Po, nuk po të pjusë për moshën e babit, s'ka në moshë njërës të tilë. Po, edhe unë do kisha thanë se për babin tim mosha është vetëm numër. është vetëm numër. Po, a i derivon merështe me shkonte në malë të sharit, në sharë, vetë mendoj hecte
është shumë aktiv. Po tani kohëve të fundit pak është më i qetë, pak del ashtu me shokët. Po nuk e len pa mos me dal, pa mos me u taku me shoqërinë edhe kështu. Po, mirë, faleminderit që më portretizove, ishte një figurë që ndoshta bashkohësit e ti e njojnë mirë. Po. Por për brezat e ardhshëm dhe jo rastësisht kemi dhe pjesën e studios për t'i prezantuar njerëzit që më mos u mbaz vlerë tyre asnjëherë, edhe se kanë punu në vështirësi të mëdhaja. Po. Dhe kanë lënë gjurmë dhe kanë ndërtuar këtë institucion sigurisht elitar, siç është televizioni i vetmi asaj kohe. Ajo rreze ka qenë e vetmja shqip. Po. Në këto troje dhe është për t'u admiruar. Edhe janë përballur edhe me vështirësi, edhe me probleme, por që nuk është momenti për t'i thënë. Tani ne së bashku do të shikojmë edhe dy kronika të tjera si dy publik. Po. Që jemi ndoshta afër në mosh, për t'i parë se si ka ndodhur në atë moshë, si ka qenë muzika, dhe një kronik fare të shkurtër, apo një reportazh, Resnja, e viteve 1973. Shumë bukur. I shojmë edhe bisedojmë diçka. Mirë. Thank you.
Stabilizimi dhe zhvillimi më i shpejt ekonomik në presë për gjatë tyre dy viteve të fundit e ka preokupuar vëmendjen e gjithë faktorve komunal dhe të një numri më të madhë organizatash punuese në komunën e Resnjës. Një angazhimi i kthill është i arsyeshëm kur dihet se komuna Resnjës viteve me radhë është në gjendje stagnimi sa i përket zhvillimit të saj ekonomik, për çka edhe shpërngulja disa familjeve prej kësaj treve kishte marrë për masa shqetësuese, numri të inkuadruarve dukshëm që zvogluar, ndërsa të papunët gjithnjë më tepër shtoheshin. Pjesa më e madhe e organizatave punuese në këtë komunë janë të vogla me të ardhurat të përgjithshme të ulta dhe të papajisura sa duhet si në pikpamje teknologjike ashtu edhe kadrovike. Madje për një kohë të gjatë ato vepronin në kufit e rentabilitetit e disa asyresh edhe me humbje. Një zhvillim më intenziv ekonomik është preokupimi kryesor në Prespë edhe për këtë vit. Plani shoqëror për zhvillimin e Prespës është aprovuar para do kohë. Gjatë këtij viti parashihet realizimi i disa planifikimeve si dhe rekonstruimi dhe zgjerimi i një pjese të kapaciteteve ekzistuese ekonomike. Janë investuar mjete në ndërtimin e kapacitetit për përpunimin e një lloji pluhuri në granulat pranë sipërmarrjes pyjore industriale Prespa. Zgjerimi dhe rekonstruimi i sipërmarrjes produse ndërtimore Sloga, përfundimi i repartit për qepje pranë fabrikës së tekstilit Prespa Tex, ndërtimi i një bazeni të ri për ruajtjen e peshqve dhe së shpejti do të fillojë ndërtimi i rrugës prej pretorit gjerë në kufirin grek, e cila ka rëndësi të veçantë për zhvillimin e turizmit dhe për banorët e këtyre fshatrave të Prespës së poshtme. Mjetet për këto ndërmarje në një masë prej 85 milion dinarë tani më janë siguruar nga Banka Ekonomike e Maqedonisë, Banka Lokale dhe Fondi për ndihmë viseve të pashvilluara sa duhet. Për realizimin me sukses të këtyre planeve ambicioze por reale, të bazuara mbi mundësitë materiale, kadrovike dhe financiare të komunës së Prespës, gati gjithkund po potencohet nevoja për angazhimin maksimal të të gjitha forcave subjektive. Përpjekje më të mëdha duhet të bëhen në kompletimin kadrovik të organizatave punuese me ekspertë të nevojshëm, rritjen e disiplinës në punë dhe përgjegjësinë në vendin e punës. Me realizimin e këtyre planifikimeve programike, vetëm gjatë këtij viti krijohen mundësi për inkuadrimin e edhe 150 punëtorëve të ri, si dhe kushte për një zhvillim më të shpejtë ekonomik të Prespës në të ardhmen. Pra kishim dy gjëra të ndryshme, por që i lidh viti 1973, janë të një viti. Regjizoren, Sabri Raimin, e kam nga Prespa. Ajo sigurisht kënaqet, por nuk kam kontakt me të për momentin, me audio. Dhe di shumë mirë se si ka qenë dhe si është Prespa sot. Gjithsesi, unë mendoj që Resnja nuk ka asnjë ndryshim, përveç fshatrave. Dhe ai kufiri grek që thot gazetari, akoma nuk është hapur dhe akoma nuk funksionon, se ne kemi shkuar si gazetar. Këngët, më fol për këngët. Po, shumë natyral. Pa maska, pa... Njerëzit për para kanë qenë më të sinqert, më natyral. Kanë donë prej shpirtit, atë e vërejta. Dhe janë dy zëra brillant, janë pa titra, e them gjithmonë në çdo emision, kjo është një pengese madhe, se ne nuk i njohim njerëzit, nuk e dim, jetojnë apo nuk jetojnë akoma, rastësisht disa gjëra pyesim bashkohësit. Njëri, jo solisti, a i djali më i gjatë, Maqellara, nga Dibra. Po kam dëgju. Po, janë këngëtar të njohur, ishin zëra brillant, dhe me sa duke nga prapavia e dekorit, ishin akordet. Po tani këto akordet shkruani, janë të Kosovës, janë ndojnë bashkëpunim, gjithsesi kënga ishte për tetovaren. Po. Tje gjysi në valën tetovare, moj belodh, moj sysorkade. Bash për mua, sepse une jam me prearje prej tetove. Po, e nje këtë këngë? A jo. Nuk e nje. Si me ndonë, këngët si artiste në linjën e artistve, si me ndonë, më mirë të përpunojnë, këngët të modernizojnë, apo traditat të mbetet ashtu si që është? Se kjo nuk është fare pa përpunuar, ishte me orkester, ishte e punuar në mënyrë shumë profesionale. Dhe duhet jetë këngë qytetare, me ndonë. Se di une jam ashtu, une jam person që dua traditat ruhet,
ajo esenca e asaj të ruhet, mundet pak të përpunohet, por si do qoftë, ajo që është esenciale, integrale, duhet të ruhet. Po, unë mendoj që vendet më të zhvilluara, amerikanët stelen televizësh në muzikën country. Po, ashtu është. Vienezëve nuk mund t'ja u prekë Strausin. Që ashtu është. Apo francezëve Edith Piaf. Po. Apo anglezëve Beatlesat. Nuk lëvizin asgjë dhe unë tendencat tona er pasere edhe unë jam që këto të mbeten Të se mbeten po, se këto emisione autentike, hapin ashtu edhe një si lloj janë, po. diskutimi. Të mbeten siç janë Si që janë. dhe mbi bazë të tyre mund të ndërtohen këngë të reja, nuk diskutohet Po, ritmet e reja. sepse me muzikë, me artë, ne edhe i edukojmë fëmijët tonë. Ajo është historia jonë, është kultura jonë. Arti na përcjell dhe shohim se si ne të parët tanë kanë qenë nga ai aspekt. Po është Historia janë emocionuese apo jo, kur ishte? është shumë, Është e unë e të bukur. thash. Me të vërtet është të zgjon nostalgji dhe pak. Faleminderit që e dëgjuam bashkë, edhe pse kjo si ishte pjesa juaj, Anis, por të dyja falim. jemi në një pozitë të publikut. Unë gjithsesi shfrytëzoj ekranin për të thënë që nëse këta njerëz i një dikush dhe që dalin në ekran gjatë shpalosjes të arkivit në televizionin e Maqedonisë, janë të ftuar dhe mund të marrin pjesë në emision, mund të na sugjerojnë. Adresat tona janë nëpër webfaqe, në të gjitha rrjetet sociale dhe ne do t'i mirëpresim të na tregojnë pak më shumë, sepse emisionet, siç e kam theksuar, janë pa titra. Njerëzit janë pa emra, sepse kështu ka qenë teknika. Laura, nuk e di, do të shtosh në një gjë për fund. Ka pas në një çmim, babi, në një t'i rikthemi, në një Po, vlerësim. ka pas, më duket bashkë me zotria Lush Kamberin e mbajment, kanë marrë një çmim Për në një emision të të veçantë? lartë për një emision. E kishin incizuar në një vend unë sa mbajment, po pastaj këto biseda i kam dëgju kur, edhe pak kur jam rrit. Më duket se në një fshat në Vojvodin, ka pas se disa nacionalitetet të cilët kanë jetuar në një vend dhe kanë jetuar në harmoni edhe kanë çuar një jetë shumë të mendoj bukur, nuk kanë pas probleme dhe bashkë kanë incizuar emision të gjithë në një fshat diçka se disi ishte Qashtu edhe e kishin marrë një Ky është emisioni që kanë marrë që çmim. kanë marrë çmimin. Bash do ta pyes pastaj babin do të më tregoj sepse nuk Babi jot, me sa bisedova kuptoj, është i tërhequr nga pjesa e publikut, do me thë Po, nuk ka dalë, se gazetarët e tjerë dhe kur janë larguar, kanë dalë, kanë bërë, babi jote ka kalu është të në heshtje. hequr, po, Nuk më pëlqen kjo gjë, por është zgjidhja e ti. Ajo është, ati pëlqen, po, ajo ka zgjedhë ashtu, edhe ajo ka vazhdu me artë, edhe me gjitha, me poezi, edhe tregova, ajo është në arkivin e vetë. Falenderit dhe njerë në studio. Faleminderit Për cilja falenderime tona babaj tëndë, edhe pse nuk ishtë në studio, por kalën Do t'ja përcjelli. gjëra, na mundësoj të abëjmë edhe këte emision sot. Faleminderit shumë, Edhe ti Marita. suksese në të gjitha punët e tua. Faleminderit gjithashtu. Teleshikues të nderuar, ishim me emisionin Arkiv, kishim në studio Laura Saliun, vajzën e Njazi Saliut, i cili ka punu për disa vite rrjesht televizion, ka lënë gjurt e veta, pam një kronik, pam disa kronika të vogla të vitit 1973. Do vazhdoj me vitet e tjera, në emisionet e tjera, me tëftuar të tjerë. Falenderit për vëmendjen. Rishihemi në premierën e ardhshme, ditën e premte në të njëjtën orë. Natën e mirë.